Sekretari i aksionit qytetar, deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani dhe kryetari i PD-së së Lushnjës, deputeti Muslim Urizi, vizituan këtë të shtunë familjen e 77-vjeçarit Haxhilika i plagosur në shtëpinë e tij nga policia në fshatin Rremas të Lushnjës. Familjarët e të moshuarit akuzuan policinë se keq trajtuan, ushtruan dhunë pas një shkak. Gjyshja e familjes me bashkëshortin e plagosur ende tronditur thotë se nuk ka asnjë lidhje me të kërkuarit nga policia. Me këta dy persona që demet janë në kërkim, keni lidhje me të kërkuarit? Si pas PD-së, dëshmitë të nxjerrin në pahë mashtrimin e policisë se i plagosuri ka dalë në dritari armatosur. Në distancë është 1 metra, ai ka qenë gjumë, ka qenë krevat. Kënë duhet po tjetë në kamë, sa do tjetë haqiju, ja do të kapët në bankë. Ndërsa deputeti Saljani kërkon ndjekje penale për kujdoj që ka shkrepur armën nda një qytetarit pafajshëm. Kanë blinda ata në Vlorë, pse nuk ven në Shkodër, pse nuk ven Lushnjën, qytet, me bandat e Aldo Baras, pse nuk përballen këta në mënyrë drejt për drejt me akmarrjen për drejtësi, pse nuk përballen këta me vllajin e kryeministrit, po me bandat e vllajit ministrit të brendshëm, pse nuk përballen këta? Ata vinë te ju që jeni punëtor, që punoni, që jeni të pamundur, sepse janë të pafuqishëm, janë të tredhur për të përballur me bandat ata. Si pas PD, situata dramatike e sigurisë së qytetarëve sot mund dhe duhet të ndryshojë vetëm duke çliruar qeverinë nga krimi.